Në seancën e nesër me të kuvendit komunal do dalë në diskutim draft projekti për rishikimin e bugjetit për 6 mujorin e 2 të këti viti. Ky dokument që parashe projektet dhe vlerën e tyre si pas financave, këshiltarve komunal u ka shkuar me vones, pasi që komunarët e bën atë shpejt e shpejt, kur morën sinjal nga Ministria Financave, që ajtë përfundon deri më 5 qershor. Ndryshimi kryesor në këtë draft bugjet është ridestinimi i rreth 500.000 eurove nga disa projekte në disa të tjera. Disa prej projekteve të planifikuara në bugjetin e vitit 2015 e që nuk figurojnë në dokumentin e rishikimit janë ndërtimi tualeteve publike në parkun e Liris, asfaltimi rrugë në Dardani dhe Zlatar, zgjerimi rrugës në Komoglav nga Xhamia e deri tek lagja Qërkashve, ndërsa në vazhdimin e projektit me UN Habitatin për koridoret e gjelbra, si pas farqës, do të përkujdeset Ministria Infrastrukturës. Një projekt që ka qenë prej 140.000 euro është një vazhdimi projektit të UN Habitatit për koridoret e gjelbra dhe rregullimin e rrugës për rreth bifurkacionit. Në ndërkohë, Ministria e Infrastrukturës ka marrë për sipër obligimin që ta asfaltoj rrugën nga rreth rotullimi për rreth kazermës e cila shpije drejt në tek bifurkacioni. Prandaj ne e kemi patarsyshme që kjo nuk do të ndikoj dukshëm në bugjetin e përfundimtar, kështu për pjesën vijuese të këtij viti kalendarik, dhe kemi hequr dorë kështu nga kjo pjesë shumës, të cilën ne e kemi destinuar në drejtim tjetër. Për 6 muajt e 2 të këti vite, kryetari komunës me ekipin e ti e ka ndarë një shumë prej 200.000 euro për subvencionimin e fermerve. Me 200.000 euro ne mendojmë që të shtim në funksion 3 milion euro nga bankat. Kemi pas një takim i cili ka qenë shumë inkurajus me antarët e bordit të Bankës për Biznes, por që ne do të konkurojmë përmes procedurave të tenderimit, mendoj që do ta zhvillojmë konkurrencën bankare, sepse qëllimi ynë është që të zbresim normat e interesit, në mënyrë që në të ardhmen ne të kemi shuma më të mëdha që ofrohen monetare, kështu shuma më të mëdha monetare që ofrohen nga bankat tona. E këshiltari PDK-s, i cili nuk e pat miratuar bugjetin e vitit 2015 me Dain Hashani, tha se edhe dokumenti rishikimit është bërë pa ndonjë profesionalizëm dhe pa analiza të mirëfillta. Ai tha se kryetari komunës të gjitha projektet po i përgatit ad hoc. Do të jekën shumë projekte, të cilat kanë qenë parapara me bugjetin e vitit 2015 dhe do të bëhen projekte të tjera. Kemi edhe projekte të cilat po jekën, që janë me participimin donatorë të mundshëm. Kjo do të thotë që mund të humbin edhe donacionet si rezultati mos angazhimit atyre mjetëve në ato projekte. Kryetari komunës nuk ka program të qartë, nuk ka objektiva, gjë që tregon se çdo punë që është ka e bënë të thotë në komunën tonë është një punë që e bënë, domethënë sipas vendimeve ad hoc, të cilat i vinë aty për aty, dhe kjo e tregon edhe me vetë mos seriozitetin e tij që ne i ka prusi dokument për rishikimin e buxhetit. Prandaj këto janë elementet të thotë të cilat nesër edhe unë si këshilltar komunal do t'ingresë të thotë në kuvendin e komunës. E porritjen e të hyrave vetanake prej 500.000 eurove, që parashihet për gjysmën e vitit tjetër, Hashani nuk e ka idenë se ka do të vinë. Ne nuk kemi asë një raport se cilat lojt hyra vjen rritve, që është si shumë që neve na vjen në lajthitje si këshilltar komunal që të morim një vendim, sepse ato mjete me rritin e tyrave vetanake po ridestinohen për modra dhe shërbime. Prandaj, nga janë ato mjete, nga cilat kategorie mjete dëmonë janë 500.000 euro. Rritjen e të hyrave vetanake, kryetari komunës e tha se ka planifikuar në kuadër të rregullorës së re që nesër po ashtu do dalë për miratim, e cila parashë taksën për disa lloje të bizneseve, siç janë lojrat e fatit.